sot kam marr një email, ku në këtë email, nga një miku im shumë i mirë, ishte e shkruar kjo histori. Dy misionarë të cilët kishin qenë tërë jetën e tyre deri në pleqëri, në Afrikë, pasi mosha atyre ishte shumë e thyrë, vendosën të ktheheshin nga Afrika për të shkuar në New York. Ata nuk kishin shtëpi dhe nuk kishin as para. Hypin në vaporin i cili nisej nga Afrika për në New York, dhe ata vënë re diçka të çuditshme në vapor. Në vapor ishte presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Roosevelt, i cili kishte shkuar në Afrikë për gjueti dhe po kthehej në shtëpi. Ata ishin në një qoshe atje jashtë vëmendjes së askujt, rrinin dhe po venin re këtë person i cili ishte me nderimet më të mëdha, me shpurën që e shoqëronte, me shërbyesit që i ndihmonin. Vinin re se si njerëzit e salutonin e nderonin, nga do që liviste ky person kishte vetëm nderim. Burri ndihet i dëshpëruar, plaku. Dhe dëshpërimi që pati ishte kjo. Ky njeri po kthehej nga Afrika që kishte shpenzuar të gjithë jetën e tij me gruan duke i shërbyer Zotit dhe ishte larg vëmendjes së kujdo. Dhe një person që kishte shkuar në Afrikë vetëm për gjueti, për qef, që ulltonin së bashku në një varkë, në një anije, ishte në qendrën e vëmendjes dhe në ndërimin e kujdo. Në dëshpërim, deri sa arritën në New York, në kohën që ata arritën në New York, vunë re që në port kishin dalë banda frymore, kishin dalë të gjithë ministrat, dhe prisnin presidentin e Shteteve Bashkuara që kthehej nga gjuetia, dhe ky çift pleqësh zbresin të dëshpëruar humbasin në turmën e atyre njerëzve, dhe sa mezi gjetën një vend dikun në një hotel dhe shkuan për të qëndruar aty. Burri thot gruas, diçka nuk shkon mirë. Përse i dashur, i thot? Nuk është e ndershme, nuk është e drejtë, thot. Jo e ndershme, nuk është e drejtë, thot. Ne kthehemi në një shërbesë Zotit dhe ishim jashtë vëmendjes se kujdo, vim këtu dhe ne nuk e dim pas këti hotelit, ku do të vendosim kokën ton nesër? Një njëri që vjen nga Afrika, vetëm për qef, për gjueti, ka këtë ndërim dhe ka një shtëpi më të mirë edhe shumë të ngrohtë për të kthyer. Shoqja, e dëgjon, nuk ishte e lehtë për te, por e dinte një fjalë shumë të bukur. I thot burrit, i dashur, gjeja të vendin këtu në këtë dhomën ton të vogël, edhe shko dhe tregoja Zotit të histori. Sepse edhe ajo ishte e dëshpëruar, po qëfar mund të thonte? Shkon atje dikun në një qoshe dhe pas disa momentesh në lutje, ngrihet burri dhe kthehen fytyrën dhe gruaja shikon që ishte shumë shenever, shumë i lumtur. Dhe gruaja i tha, çfarë ndodhi? Ja tregova Zotit se si u prit Roosevelt në shtëpi kur u kthye. Dhe se si ne nuk na priti askush. Dhe ai më tha këtë: biri im, ti akoma nuk ka ardhur në shtëpi. Ne ndoshta presim nderimin e kësaj bote,
Shkret normale që ne ta presim nderimin e kësaj bote. Presim që gjërat të cilat bëjnë të kenë një lloj vlere aty ku ne i bëjmë. E dini çfarë është kjo histori? Kjo histori është diçka shumë e mrekullueshme. Sepse jo me larkë se këtë javë, pash një shërptor të Perëndis, mikun tim, i cili kishte dhënë shumë për Zotin dhe për njerëzit. Dhe ishte një sallë si kjo. Dhe doli nga jo sallë pas një ndërim. Isha shumë i dëshpëruar, sinqerisht shumë i dëshpëruar. Por kur ai njeri ju afrua derës për dal jashtë, Zoti më zbuloi diçka që ishte hera e parë që e shikoja në jetën time si krishter. Pashë që ky njeri ecte dhe anësh kishte engjëjt e Perëndis që po e dorëtrokisnin. Dhe një zë të lumë të birim shërbetori i besnik. Kjo me preku shumë. Dhe Zotit ju luta. Në fakt, shumë e çuditshme se unë dje i kam dërguar vargjet për këtë predikim. Dhe kur i riktheva këtyre vargjeve, Zoti më kishte dhënë, por se çfarë do të thoja, nuk e kisha akoma të qartë. Perëndia mua më foli nëpërmjet këtyre gjërave për të ndarë sot me ju. Le të lexojmë tek Korintasit. 2 Korintasit 8, më falin 4, vargjet 8-9. Ne jemi të shtrënguar në çdo mënyrë, por nuk jemi të ngushtuar në fund. Deri në fund e kanë bërë bashk. Jemi ndryshas, ndërhyshas. Çfarë do të thonë ndërhyshas? Okej. Okay. Edhe janë nga fillimi. Jemi ndërdyshas, por jo të dëshpëruar. Jemi të përndjekur, por jo të braktisur, të rëzuar, por jo të shkatruar. Amen? Bi dhe bia, kur nuk kemi qenë me Zotin, ne kemi qenë njerëz të cilët në dëshpërimin ton mund kemi kaluar situatat të vështira. Shumë nga ne kanë qarë në këtë situata derisa nuk i kanë ngel asnjë pikë lotit në jetën e vet. Shumë nga ne, si unë, nuk dinim të qanim, se ne ishim mësuar që kur isha i vogël burrat nuk qajnë. Dhe ndërtohej brenda meje, e brenda shumë njerëzve si unë, një gjë e cila kishte emrin urrejtje, dëshirë për hakmarrje. Kur u ktheva tek Zoti, unë kam thënë një herë tjetër, gjëja më e mrekullueshme që unë kam mësuar ishte burrat qajnë. Dhe ka një vend ku me qajtë. Ne jetojmë në këtë botë dhe si pjesë e mbretërisë Perëndisë, duhet të kuptojmë diçka që është shumë e rëndësishme. Ne jemi njerëz të cilët jetojmë në përndjekje të braktisur, të rrëzuar, por jo të shkatëruar, thuhet në Bibël. Ne ecim me njerëzit
që na rrethojnë, jetojmë me ta. Jemi pjesë e jonë pjesë e jetës tonë. Por, ajo çfarë unë kam mësuar nga jeta që ishte pa Zotin, me jetën që ishte me Zotin, ishte kjo gjë. Kur isha pa Zotin, më duhej të luftoja që të arrija një fitore. Kur u ktheva tek Zoti, pash që unë jetoja në fitore, e s'kisha nevojë për luftën për ta sjellë atë. Por ajo që mësova dhe që po mësoj ditë për ditë është, duhet të luftoj për të qëndruar në këtë fitore. Që të mos kërkoj që unë në momentet e vështira, ti në momentet e vështira, të rifillojmë edhe njëherë luftën tonë, luftën për të arritur një fitore. Ne jemi bijtë dhe bijat e fitores më të madhe. Jemi bijtë dhe bijat e Perëndisë së gjithpushtetshëm. Është shumë e lehtë që nga një herë në situatat vështira, në situata përndjekje, apo në situata braktisje, apo në situata dëshpërimi, ne edhe mund të ndrojmë Zotin, të ndrojmë fitoren e Zotit me një moment që ne kërkojmë që të kërgjejmë fitoren tonë. Por kjo bëhet me luftën e njerëzve. Fjala Perëndisë vazhdon te Gjoni kapitulli 14 vargu 27. Unë po ju lë paqen, po a jap paqen time. Unë po a jap, por jo si uaj e bota. Zemra juaj mos u trëndit dhe mos u friksoft. Është një inkurajim shumë i madh për mua ky varg. Sepse Zoti thot, unë po ju lë paqen, por nuk ua lë paqen ashtu si ju e paqen bota. Paqja e botës është ndryshme nga paqja e Krishtit. Paqja në botë është për të mbajtur atë, pavarësisht se poshtë mund të ketë pislliqe sa të duash, po paqja e botës është ta mbajnë. Paqja e Krishtit është paqje jo që mbahet, paqje që bëhet. Dhe ne jemi njerëzit që jetojmë në paqen e bërë të Perëndisë. Paqja që bëhet është ajo e cila e nxirr ato që janë pis poshtë, lart dhe i heq. Jezusi këtë gjë ka bërë. Më dëgjoni, ai në kryqin e Golgotës mori mëkatin, mori smundjen, mori poshtërimin, mori injorimin, mori përbuzjen, e mori mbi vete. Dhe ai thot, tani thot, e hoqi të keqen, e nxorri jashtë, e bëri paqen. Jezusi e bëri paqen me Perëndinë, duke marë mëkatin mbi vete, këtë paqë, ai na e ka dhënë ne. Kjo paqë është e bërë. Jo një paqë për të mbajtur, Jezus Krishti na ka dhënë një paqë të bërë. A mund të kemë një duar të rëkiti Zotit fort? Ne qëndrojmë në situata të vështira.
mund të ndodhemi në momente që edhe tundimi nuk është i vogël. Kush e din historinë në këtë kishë e parave që kam pas gjetë në 95, në 2005 në Londër? Kush nuk e din? Hajde po e tregoj për ju. Në 2005 isha në Londër dhe duke shkuar në hotel shof tek një kabinë telefonit një çantë të vogël. E mora, e hapa, e shikoj ishte plot me parë. Nuk ishte njëri më të lumtur në Londër më mermeja se unë. Shkova lart në dhomën time dhe i numrova parat. Ishin 18.000 euro dhe 10.000 franga zviceriane. Dhe një pasaport e një greku. Dhe thash, sa interesant është Zoti, një grekut i humbet paraja në Londër dhe e gjen një shqiptar. Edhe e mora dhe thash, ishe shumë i lumtur, sinqerisht. Thash, u bëra njëri me shumë pare, nuk ma mërmenja që isha aq i lumtur. Nuk jo mërmenja, më fali. U gjvesha hyra në krevat. Silu, mështilu në krevat. Majtas, djathas. E dini çfarë, kur i pash ato pare, kisha një paq shumë të madhe. Kur u futa në krevat, paq se nuk kisha paq. U qova dhe njëre hapa, i pash, nxorra aparatin fotografik dhe i bëra fotografi. Arrova t'ja jep se thash Altinit do t'ja, po do jepja vetëm për t'i parë, edhe pastaj kam dëgjuar këtë zë. Kaq kushtoi unë? Ishte zëri i Zotit. Dhe unë po ju them isha gati ta ndroja Zotin me 18.000 euro dhe 10.000 franga zviceriane. Isha gati. Por unë arrita të dëgjoj një zë. Kaq kushtoi? Dhe thash, jo Zot, ti kushton më shumë. Ula poshtë dhe shkoj tek sporteli. Nuk dhe harroj kur fëtyrën e sportelistit. Më tha më urdhër, zëtëri, vilajeti, vilajeti, thonë ata, Mr. Vilajeti, urdhër, i thash më njifte se jam klienti ati hotelit. I thash unë, a ka mundësi, i thash unë, të njëftoni pak policin? Çfarë ka ndodhur, tha? Asgjë, i thash, po kam gjetë sa para dhe duhet i dorëzoj. Sa pare kënë gjithë, i thash shumën. E? Sinqerisht do i dorëzosh, më tha mua? Po, i thashon. A mund është tha ta hapish këtë? E hapa, e pa. Ua, tha s'kam parë kur në jetën time ka shumë para. Vjen policia, dy policë. Jo, marrë në telefon policinë, edhe i them vetë. Kushini dhe thash jam filani, urdhërëm, tha mu, kam gjithë tash ca para. Zotëri tha sili në polici. I thash unë, ishte Marlebone Station, është emri i policis, i stacionit policis. Edhe, o, thot zotëri, sa njërës të gjenjë pare në Londër, thot, ne nuk mund të dërgojmë, thot, oficer, thot, për t'i marë. Mirë, po sa kemë, thot, mu i thëmë shumë, në, thot, po t'a dërgojmë policin. Edhe vijin policit, takojnë, mirëmbrëma, a ullë, e tregoj historinë. Nga jeni ju, më tha mu, unë thash jam shqiptar. Qfar? Shqiptar. Wow. Qfar ironijet, tha polici. Pse i thashën? Me namin më të poshtër që kanë shqiptarët në Londër, tha, sonte gjeni shqiptar më të mirë se çdo anglezë. I thashëm, po përse? Zoti Vilajeti tha, ne nuk gjejmë më njerëz si ti në këtë vend.
Dashpara të ngjita lart në dhomë, mos ta zgjas muhabetin, kam fjet si qinq. Ishte paqja e bërë. A mund të kemi një? Kjo është paqja e bërë. Në këtë mënyrë bëhet paqja. Kjo është paqja që Zoti ne na ka dhënë. Edhe besoj që, kur erdha këtu, i tregova historinë djalit, një kushërit tim që mos të ashtu, e më tha mua, tha, ti e një rrot idiotit, tha, që se ke shokun. I thashën, pse? Ti nuk ke nevoj për para. I thashën, shiko, nuk është kjo, ja, jo, tha, të them. Ishte shumë i zëmë, nuk më ka folë ma, që atë ditë e sot nuk më fletë. Ha? Pritë më burë të marë historinë. Dhe, po, kur me mori polici dhe më tha polici kështu, zotëri tha, ka një ligjë në Angli, tha, në që se për 6 javë nuk vjen personi për të marë parat janë tuat. O, sa mirë, tha shumë. Sepse, unë thash, në atë kohë ne po ndërtonim shpinë e fëmisë të në Tiranë, thash, do të japë shpinë fëmisë. O, tha, po, e mirë, i ka unë. Kur mbaroi gjithë historia, me qenë se pyete për grekun, me mori në telefon. Një ditë, isha në Shqipëri, zotë Vilajeti, po i thash unë. Tha, unë tha jam filani, po i thash. Tha, keni gjithë tha portofolin, tha tim, tha bashkë me parat. A, i thash ju jeni, e kisha rrullës, ja emër, po më tha mu. Tha, kur me dhanë parat, policia më tha që ti kishe për një shpi fëmijët. Po i thashon, unë tha do t'jap ty tha për shpinë e fëmijës 8.000 euro. Dhe më ka dhënë 8.000 euro për shtëpinë e fëmijës ai. Ishte shumë i njohës. Unë, do më thonë, nuk është histori shumë e gjatë, por kaq duhet të them, por duhet të tregoj diçka që është shumë interesante, shumë e bukur. Ne nga një herë i bëjmë njerëzit për të mahnitur. Nëse duam që bota të mahnitet, është kur ne bëjmë paqen, marrim në jetën tonë paqen e bërë nga Jezus Krishti. Kjo do të mahnis botën. Unë besoj që ka shumë nga ne që për gjëra të ndryshme e humbasin paqen. Mua më qëllon të humbas paqen. Më qëllon. Gjëra më ndollin, gjëra bëj që s'duhet. Them gjëra që ma vonë, them kur mos t'i kisha thënë. Mirë po e dini çfarë? Është e vështirë dhe kalon një ngushticë dhe e humbas paqen, por shkoj te një person i cili e ka paqen, e bërë. Mundohem me thënë sikur mos ta kisha bën kështu, as sikur mos ta kisha thënë këtë, sepse dua ta bëj paqen, më kuptoni? Ju ka qëllu? Duam ta bëjmë paqen. Por ajo çfarë ndodh është kjo, ne nuk mund ta kthejmë atë që kalojmë më mbrapsht. E kur shkojmë te Zoti, e çajmë tek ai, ne marrim paqen e bërë. Bi dhe bia, miqtë mi dashur, vizitorë që keni ardhur sot për herë të parë në kishën tonë. Fjala e Perëndis vazhdon duke thënë tek Gjoni kapitulli 14 vargu 6, Jezus i tha: "Unë jam udha e vërteta dhe jeta. Askush nuk vjen tek Ati përveç se nëpërmjet me." Jezusi është udha. Ai është e vërteta. Më dëgjoni, ne mund të na ofrohet një vërtetë ndryshe në situata të vështira. Ne kemi diçka që është shumë e rrezikshme për besimin ton nga një herë. Ne jemi të prirur se jemi njerëz që kur kemi një problem, jemi në një ngushticë, shkojmë ta çajmë hallin me dikën. Me i shokun, a me i shoqen ton, a me i të afërmin ton.
Dhe çfarë ndodh? Duke ndarë situatën me këta persona, ne shohim se kemi gjetë një person I cili është njësoj dëshpëruar si ne, pothuajse me të njëjtat me të njëjtën situatë, por me problem ndoshta ndryshe. Dhe për një moment dukesh sikur je I liruar, por I çliruar, por në fund e di çfarë ndodh. Në fund ti je një person I cili pasi largohesh e shikon që nuk e ke marrë paqen. Ne gënjehemi sepse duke ndarë nga një herë me njëri tjetrin. Në qofë se dikush nga ka shkaktu një problem, dim se kujt I ka shkaktu ky problem, ky njëri një problem, dhe shkojmë tek aj, sepse dim të aj person dë gjejmë ushlimin se dhe thot, e një fëllë vet ashtu është. Po të them, është I poshtër apo e poshtër. E kam hangër unë para te, dhe të thua, si kur gjenë ngushtim. Kur shkojmë të Krishti, ne marrim rrugën, ne marrim të vërtetën dhe ne marrim jetën. Unë dua t'ju inkurajoj në ngushticë, në situata kaotike, në situata të paqarta, unë dua t'ju inkurajoj shkoni te Krishti, sepse ai do t'ju jap rrugën. E dini, shumë herë ne ndodhemi në një qoshe, kemi shkuar në një qoshe, ku nuk shikojmë rrugdalje, majtë djathtas ka gërmin, majtas ka një gërmin tjetër, mbrapa ka një gërmin tjetër, armiku ne kemi krejt para, dhe aty është momenti do dorëzohem. Dhe në këtë moment, ne I dorëzohemi armikut shumë herë. Në vend që ti dorëzohemi Zotit që ai ka rrugën për të dalë nga kjo situatë. Unë ju premtoj në emër të Jezus Krishtit, nëse I dorëzohemi Zotit, kur jemi në buzë të greminës, I dorëzohemi Zotit, unë ju premtoj se Jezus Krishti ka rrugën që do të dalësh dhe ti nuk do t'jesh I dëmtuar dhe I shkatruar. A mund të kem një duar të rrugit e Zotit fort. Fjala Zotit vazhdonë. E një Korintasit kapitulli 15, vargu 57, po ta falenderojmë Perëndin që ne e fitoren me anë të Zotit ton, Jezus Krisht. Ti ndoshta ndjesh I humbur, ti ndoshta ndjesh se ke psuar disfatën. Por unë duhet të inkurajoj sonte, se me Jezus Krishtin ti e ke fitoren. Me Jezus Krishtin, ti ke fitoren e garantuar dhe të sigurt. Duhet të them diçka. Fjala Perëndis Tek psalmi 23 thot, a I do të ashtroj tryezën për para armiqve të tu. Imaginoni atë cepin që shkova unë shparë, që ti s'ke nga shkon. Imaginoni të gjithë armiq që I ke këshu rotull. Imaginoni, dhe ti thua po bje në gremin, ose po I dorëzohem armiqve, O Jezus, dhe ti shikon që Zoti thot hapuni çik armiqve, largoni, hap rrugën. Dhe ai vendos një sofër, ulu birim, bia ime, le të ham së bashku përpara këtyre armiqve. Fjala e Zotit vazhdon duke thënë te Kolosianët kapitulli 1 vargu 27, të cilëve Perëndia deshi të abej të njohën cili është pasuria lavdis së këti misteri ndër jo hebrejnë, që është Krishti në riu shpresa
e lavdis. Ju thash, kujdo që ja tregova këtë histori, kushdo që ishte pjesë e kësaj historisë që ju tregova me parat e gjetura, ishte mister, si ishte mundur. Dhe dini çfarë tha greku në telefon? Zoti Vilajeti tha, gjëja më e çesharake që më duket është kjo, një shqiptar tha në mes Londrës, gjen parat e një greku dhe i dorëzon polici. Së më kishe shku kur në men. Sepse ai mendon që shqiptari vetëm si me grabit. Mister, por dëgjoni çfarë thot. Perëndia deshit të bëjë të njohur cila ishte pasuria e lavdisë të këti misteri ndër jo hebrejnë që është Krishti ndër ju, Krishti në ne, Krishti ndër ne. Ky është misteri që bota do të shikoj kur ne do të jemi duke qëndruar në fitoren e Jezus Krishtit. A mund të kem një? Haleluja! Mos u dorëzo, të lutem. E di që ti je në një situatë vështirë. E di që ti po kalon ndoshta një situatë jo të zakonshme. E di. Por mos u dorëzo te armiku, por thirre Zotin. Thirre Krishtin. Fjala Perëndis vazhdon. Isaia kapitulli 9 vargu 6. Nuk do të ketë të sosur rritja e perandorisë së ti, dhe paqja mbi fronin e Davidit, dhe në mbretërinë e ti, për ta vendosur pa u tundur, dhe për ta përforcuar falin me anë të mençurisë dhe të drejtësisë tani e përjet, këtë ka për të bërë zeli i Zotit të ushtrive. Do të shikojmë të bërë. Unë dua t'ju inkurajoj sotme me këtë mesazh. Je në ngushticë. Je në përsekutim. Je në përbuzje. Mos ju dorëzo armikut. Dorëzo ju thirre dhe dorëzo ju Jezus Krishtit. Zoti ju bekoftë të gjithëve.